në sy për atë arsye se brenda 10 viteve të fundit asnjë banuar i fshatit të ri nuk u punësuar, qoftë ai me shkollë të lartë, me shkollë të mesme ose me fakultet. Pra këtu shifet qartë se ka qenë një diskriminim global i banuarve të fshatit të ri. Partia jonë është një ndër partit më të kompletuara. Jo pse dashtëm na të udheqëm edhe erdhëm të qeverisin në këtë formë partijës, por vetëm se qytetarët duan ndryshime, edhe ne si parti lindëm pikrisht kur kene voja dhe koha që t'jeni shërbim qytetarit e jo të interesave partijake si shkur veprojnë parti tjera. Ne si parti më e komplektuar nga ana e intelektualve, kemi kuadrave të sferave të ndryshme dhe pa probleme kishim qeverisë të pushtetin që ose vim. Mirë po, qka bënën këto pushtetarët e qeter? Përveç se u pasurun mënirë vetënake, kur gjë qeter nuk i kajtën asnerë halët e qytetarëve të banorëve të komunës u Banocë. Prandaj, të gjithë ju të cilët i përcjellni fushatën, duhet i përdorni sytë për të shikuar, veshët për të dëgjuar, zemrën për të vepruar, ndërsa mendin për të menduar se kujt me 6 maj do t'i jepni votën. E unë merituar, e atër duhet përzgjidhen nga më të mirët, më i mirët. E ndër më të mirët është Unioni Demokratik Shqiptar. Prandaj, më 6 maj, lirisht, dini votonin dhe besonja detyrën duke rrethuar numëritet Unioni Demokratik Shqiptar në krye me magjistrin e shkencave mjekësore zotrin me idezë qirin.